Ata që kanë frikë nga kuajt, mm-hmm. Kristina. Ça do i jepje si këshill, sepse ca kanë frikë të zgjasin dhe dorën, jo më të shalojnë një kal. Shikoni, nuk ka rëndësi të hypësh mbi kal domosdoshmërisht. Unë besoj që ne kemi humbë në një masë të madhe edhe si shoqëri raportin me natyrën dhe me kafshët. Si fillim unë mendoj që njerëzit do afrohen pak më afër natyrës edhe ne bëjmë shumë trajnim nga toka. Edhe unë pëlqej shumë kontaktin që vendos nga toka me kalin. Kështu që nuk ka asnjë gjë të frikshme nëse ti vendos që të njohësh një qenie tjetër, të njohësh një kal është e jashtëzakonshme në fakt, sepse që të vendosësh një raport do të paktën 2 vite, të paktën 2 vite. Un kam pas një kal që më ka shpëtuar jetën 2 herë. Domethënë lidhja është e tillë, kuajt janë në kafsh preje dhe ata janë të predispozuar që të ndjekin një lider. Të jesh lideri një kali është një gjë jashtëzakonshme, një raport shumë i veçantë. Njerëzit që kanë frikë, unë mendoj që s'kan kontakt. Nuk justifikohet frika në distancë. Them që më shumë njerëz duhet t'i afrohen kësaj bote që të kemi një komunitet kalor siç në Shqipëri. Kristina, un e kam një prej ëndrave të mia ngritjen e një komuniteti kalor siç. Po, interesante. Po ndërkohë ti ke patur dhe eksperienca të tjera me kalorimin dhe në vende të tjera, në Gjermani, në Francë, në Gjorgji, në Mongoli dhe në Greqi. Çfarë ke mësuar andaj, si të kanë shërbyer? Tani e sigurt nuk e shkuar në Mongoli me kal. Me kal, po sigurisht me kal. Nuk kam shkuar me kal, por kam kaloruar për 2 javë atje. Ishte një eksperiencë jashtëzakonshme, isha tani në gusht. Ajo është numri 1 i si ta them, horsemanship natural në botë, në fakt. Janë nga njohësit më të jashtëzakonshëm të kuajve. Nuk bëhet fjalë për trajnim të kuajve. Thjesht kemi marrë nga një kal të egër edhe ma kanë thënë tani jepi në qindra kilometra. Vazhdo, po nuk ka atje humbisje tërësish konceptin e kohës. Koha nuk ishte mas një kuptime. Keni parasysh se si shikojmë orën ne çdo sekond, se mos na vajti për diçka, mo duhet mbarojmë diçka. Koha nuk kishte kuptim dhe mbi kale humbet tërësish kuptimi. Nuk ka asnjë rëndësi kur nis, kur mbaron. Mjafton që ti ta shijosh eksperiencën. Edhe unë kam shijuar pa masa atë gjë. Pa telefon, në kushtet e egra, me një kal të egër. Një formë meditimi. Ishte një gjë që të fuqizon përtej limiteve. Të fuqizon për te limiteve dhe edhe ti mëson më shumë për veten. Bas çdo eksperiencë nuk është që ti mëson më shumë për kalin, ti mëson më shumë për veten, di ku i ke limitet, çfarë limitesh mund të kalosh. Këto 2 javët e Mongolis ishin një mësim jashtëzakonshëm, por duke bërë transhumancën në Gjorgji në Kaukaz, që është zbritja e kuajve nga Maja e Kaukazit në Lugina, ajo është një tjetër eksperiencë jashtëzakonshme, sepse kaloroje buzë greminave nga 2000 metra dhe shikoje se si një kal mund të bëj të besosh se jeta të varet nga ai realisht. Dhe jeta ju zhvar njerëzve në këto vende me kushte ekstreme për qindra vjetë dhe ju kanë besuar kuajve. Kjo nuk do thotë që tradita jone kuajve është më e pakët. Ne kemi traditën mesjetare të kalorimit në Shqipëri, të karvaneve, të tregtarve, kemi lëvizjet jashtëzakonshme me kuaj. Kristina, kemi traditë historike të luftrave, po? Meqense jemi këtu, nga zona ku je ti, kali për vite me radhë është përdorur dhe si një formë transporti. Po, ka patur dhe një simbolik të veçantë, kush kishte po. Kali ishte edhe më i pasur. Madje edhe në përdasma nuset merreshin me kal ose me mushk. Ty të kanë marrë nuse me kal? Po. E ke kaluar këtë eksperiencë? Ajo nuk ka ndodhur ashtu, por unë e kam ndëruar këtë që fëmijë. Në fakt, unë nuk përkas tek njerëzit që besoj që duhet vi dikush të më marrë. Do me thëni, keni parasysh ato princeshat që prisnin ti merte. Po, unë mund të shkoj me kalin tim kudo, do me thëni. Edhe femrat janë kalorëse të jashtëzakonshme. Edhe ka një qasje tjetër, janë shumë të buta me kalin. Kali u beson më shumë, nuk dua ta bëj gender. Po, është e vërtet. Sepse ne kalorojmë edhe me shpirt.
edhe kali e jeton shumë ndjesin personale të njeriut. Kështu që unë nuk kam pasur ëndra atë që dikush i princ vjen me kale të tjera tjera. Unë kam dash të kalor kalin tim. Shumë mirë. Po edhe të shkoj edhe të shkoj kudo. Duke qenë që është aq bukur aty ku ndodhesh tani, ka Gjirokastra është kthyer në një në një pikë turistike, shumë njerëz duan ta vizitojnë, historia është shumë e pasur, Kalaja, qafe pazarit e gjithçka tjetër atje, muzeumet që keni. Po kjo pjesa e natyrës që ti e përmendë që në fillim, pra kontakti me natyrën, ka interes tani nga shqiptarët dhe të huaj që të vinë, fjala vjen të kalojnë, të kalojnë një ditë duke mbretur ato kodrat e bukura mbi qytet ashtu. Shiko, ne kemi kalorës nga gjithë bota dhe udhëtimet që ne bëjmë janë nga më të promovuarat në Europë. Ne kemi turin e dytë më të vështirë në Europë që kalon malet dhe del në det dhe kthehet prapë, duke emituar një udhëtim të ushtrisë Skerdilajtit në vitin 229, kështu që njerëzit vinë për kalorimin e nivelit 4 që është përtej limiteve të normales, kështu që vinë për të vrapuar në lugina, vinë për të ngjitur shkëmbinj, për të zbritur në det, për të ringjit prapë në majtë malit të Sopotit, duke zbrit prap në Lugina, do me thënë është një kalorim rezistence, mund të them që shkon 6, 7 apo dhe 8 orë në ditë. Kështu që kemi, por kërkoj një nivel të caktuar kalorimi dhe ata që vinë kryesisht janë kalorës, edhe kjo zbulon një interes të ri për Shqiprinë. Un kam udhëtuar shumë me kal, por vende si Shqipëria janë të jashtëzakonshme sepse ende ke hapësirë për të kaloruar. Nuk e bën dot njësoj në Gjermani ose në një vend tjetër ku rregullat edhe rrugët dhe shtigjet për kuajt janë të limituara. Ndoshta dhe ne do arrim atje, po të paktën shpresoj që edhe 20 vjet të tjera të mund t'ja dalim ta kemi këtë lirin që ti që kali përket në natyrë. Kali nuk është një kafsh që përket brenda stallës edhe ai do që ta shijoj atë, do dhe kali lirinë e tij. Dhe un pëlqej që të kaloroj një kal të lirë. Kristina, kemi dëgjuar që edhe pak të egër, po të lirë. Kemi dëgjuar që kuajt janë të shtrenjtë për t'i blerë edhe për t'i mbajtur. A ekziston mundësia edhe për t'i adoptuar? Besoj ju keni shumë kuaj aty. No, ne kemi shumë kuaj dhe unë nuk di ta them vlerën e një kali sepse unë nuk do ta shisja për asnjë vlerë një kal të cilin e kam rritur, e kam emërtuar edhe të tjerë dhe kam edhe është pjesë e jetës sime. Dhe vlera e kalit është shumë abstrakte, kështu që nuk matet me vlerë monetare, matet me vlerë shpirtërore, matet me nivelin e trajnimit, matet me atë që ai është për ty. Sigurisht që njerëzit mund të adoptojnë kuaj në kuptimin që mund vinë të njohin një kal, të kujdesen për një kal. Të sjellin ushqim. Do të thotë lënë një fit vogël për një kal, pa ajo nuk ka rëndësi. Mm-hmm. Por ne kemi bërë këtë të mundur që të japim shansin të njohin natyrën e të njohin kuaj. Kristina, po nuk është koncepti real i adoptimit, por është një lloj adoptimi në distancë, një formë për kujdesje.